A më dëgjon? Po, po, po. Unë e dëshiroj që të formohet qeveria teknike dhe unë kam përgatitur edhe kabinetin. Ke dhe kabinetin? Wow. Po, kryeministri Kalaja. Kush Kalaja se ka shumë kala këtu? Po kala ke Shqipëria, po ajo ajo avokatja e mrekullueshme. Adriana, kryeministër teknik. Adriana Kalaja. Ministre e Brendshme. Mhm. Mm Lala. Kush e? Cila? Lala. Lala. Klodiana. Klodiana. Dakord. Ministër i jashtëm i mrekullueshmi. Halil Kastrati. Ai që ishte mbrëmë edhe I Partisë Demokratike është ai me fjalë avokat. Ja harrova emrin me, me thënë drejtën. Kush? Marashi, Marash Logu. Marash Logu, okay. S'është tamam teknik. Pastaj po. për të tjerë, për të tjerët nuk nuk di gjë nga Kurbini jam unë. Këto kryesorët i paske, brendshëm jashtëm kryesorin. Dakord. Dëgjo, nuk duket tamam tamam teknike, ë? Nuk është Çik e vështirë ta pranonin të gjithë, megjithatë e përshëndesim zotërinë vetëm.